Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëmadhit. O ti që nuk ke as grua e as fëmijë. O ti që për çdo send ke bërë caktim. O ti që nuk ke shok në sundimin tënd. O ti që engjujt i ke bërë mesazhierë. O ti që ke bërë në qiell pozicione për trupa qiellorë. O ti që e bëre tokën të qëndrueshme. O ti që prej ujit krijove njeriun. O ti që për çdo send bëre kohë të caktuar. O ti që ke rrethuar çdo send me dituri. O ti që çdo gjë e ke numëruar një për një. Ty nuk të mungon asgjë. E ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari, ya Rabb. Dhanbi faman li wa anta Allah.